E kthyer tashmë në një traditë prej 4 vitesh, Lezhë ka festuar natën e bardhë. Me qindra qytetarë u drejtuan sheshit kryesor të qytetit, ku eventi startoi fillimisht me këngë dhe valle të fëmijëve të qendrës kulturore të Lezhës, për të vijuar më pas me koncertin e rapsodëve. Kryebashkiaku Viktor Tushe ka theksuar se aktivitetet të tilla kanë për synim promovimin e turizmit. Përmes kësaj nate ne promovojmë çdo gjë të bukur që ka qyteti i Lezhës, promovojmë histori, promovojmë kulturë, promovojmë art, promovojmë valle, kostume. Promovojmë çdo gjë që i duhet qytetarëve lezhian dhe në mënyrë të veçantë edhe turizmit në përgjithësi, pra rritjes së fluksit të turistëve. Festimet e natës së bardhë kanë vijuar deri në orët e para të mëngjesit të së shtunës, ku qyteti me historinë 2400 vjeçare është shndruar në një vend tërheqës për vizitorët. Rikajtë, shkajtë, gjirë, rikajtë, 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 gj